Vasel Gjergj Marasha njofton se unda nga jeta në moshën 23 vjeçare. Bashortja e tij, Tereze Rokja Marashaj, e lindur te Dvukaj. Hatrin e qesin bashorti Vaseli, djali Agroni, vajza Kristina, vëllai Vaselit Martini, bashortja e vëllait Valentina, fëmijët e vëllait Albani dhe Ariana, si dhe gjithë vllaznia Marashaj. Funerali për të ndjerën Teres do të mbahet ditën e hënë, në datën 27 shtator 2021 nga ora 2 deri në orën 8 të mbrëmjes në Funeral Home Vuce Calcaterra and Sons në 25 mile dhe Van Dijk. Mesha e dritës për të ndjerën Teres do të bëhet në kishën e Shëmpalit ditën e martë në datën 28 shtator në orën 10 paradite. Ndërsa varrimi do të bëhet pas meshës në varezat Resurrection Cemetery në 17 mile dhe Garfield. Shpirti saj pushoft në paqë.